Vjen mirë që njësë vitin mediatik në fakt tek media juaj, jo vetëm për atë që shkoi dhe për atë që kjo media ju desh që të përballej, po njëkohësisht edhe për faktin që gjithmonë ka pasur hapësirë për diskutuar për ekonomi në këtë zhurmën e madhe që shpesh herë ka në lajme dhe në debate që ndoshta nuk janë për qytetarët, ne këtu flasim edhe për çështje që lidhen me xhepin e tyre. Po, është vërtet, politika gjithmonë prevalon fakt, duam s'duam ne, gjithmonë ajo ka qenë kryefjalë. Megjithatë përpiqemi të sillim në vëmendje edhe çështja që siç thatë ju vërtet prekin qytetarët dhe duan qytetarët të kenë informacion. Kështu që duke dashur të bëjmë një bilanc, unë po e nis me atë që lam pas. Si u mbyll ky vit ekonomik për Shqipërinë? Mendoj që në vitin e 13 të qeverisjes nuk priste kush surpriza, as për një model të ri ekonomik, as për një frym që ekonomia shqiptare tashmë nuk e ka, por nga ana tjetër as një stimul për biznesin. Është bërë viti i 13 që kemi ngritur shqetësime të cilat lidheshin së pari me ndikimin që do kishin taksa dhe ndryshimi i taksës në sistemin progresiv dhe së dyti me një model qeverisje që fatkeqësisht sot e ka mbledhur ekonominë në pak duar. Ky model qeverisje që edhe politikat fiskale, edhe taksat e reja i ka në mbështetje të këtij grupi të vogël, edhe fondet buxhetore, kontrata koncesionare ka po në funksion të këtij grupi të vogël, tashmë ka treguar që 95% e qytetarëve sot ndodhen në një situatë vështirë ekonomike. Një ekonomi që nuk prodhon për shumicën, një ekonomi që është e fokusuar tek sektori ndërtimit, që bazohet tek pastrimi i parave dhe që ka sjell një rezultat të zhvlerësimit të euros në ekonomi me 30%, që po ndikon tek bujqësia, që është viti 6 i 7 që është në rënje, një sektor që ne kishim 20% produktit brendshëm bruto, tash ka rënë në 16%, që po ndikon tek prodhimi fason, prodhimi made in Albania, që pothuajse ka vdekur, ka dalë nga tregu, dhe që po ndikon edhe tek... Ka dalë nga tregu vendas? Ka dalë nga tregu i eksporteve, sepse bujqësia dhe fasonat ishin dy sektorët që ne eksportonim më shumë. Dhe si rezultati i zhvlerësimit të euros, këto dy sektor janë komplet jashtë tregut të eksporteve. Dhe praktikisht me eliminimin e këtyre dy sektorëve dhe me faktin që sot ekonomia nuk është produktive, nuk prodhon, nuk punson, nuk ka të ardhura për shumicën e qytetarëve, ne ndodhemi në një moment një udhkryq, le të themi.